motra patriotë, duhet të mblidhemi të gjithë për këtë tokë shumë të bukur, për këtë vend shumë të bukur, për këtë vend që çdo herë që vim emocionohem, vim duke qeshur, ikim duke qarë. Shqipëria, edhe pse jemi të mërguar, Shqipëria është zemra jonë. Më falni shumë se jam e emocionuar. Kam dalë edhe kundër familjes. Do më shikojnë nëpër televizor edhe do më heqin. Po s'ka problem, do rrezikojmë për Shqipërinë tonë. Ju dua shumë. Besoj se gjithë të mblidhemi bashkë, të marshojmë për ditë deri në fund, derisa Edi Rama ta lë vendin. Ju them që dje Edi Rama ishte në Dhërmi dhe na ka hequr muzikën se donte relaks. Edhe populli këtu në mes të pjacës tu vujt. Turp Edi Rama turp. Sali Berisha turp. Të mblidhemi të gjithë deri në fund. Mos ta lëm. Unë jam Jam lind në vend ku ka lind Skënderbeu, ai burri important. Aty, mos t'ja mbajmë nderin Shqipërisë, politikanët shqiptarë e prishën Shqipërinë. Shqipëria është vendi më i bukur në botë. Edhe kur të vdes, do vi të vdes në vendin tim. Faleminderit me gjithë zemër. Nuk do rrim. Diaspora është me ju. Diaspora është me ju. Diaspora.